Llaznia vazhdon të përgatitet për sfidën me Laçin, takim që do të luhet të dielën në stadiumin e Laçit dhe në kampin Kuqe Blu ka optimizëm për ta kaluar me sukses këtë ndeshje. Pozitive për trajnerin Tomas Bërdari që gjendja optimale të gjithë futbollistëve për të kontribuar për skuadrën. Dy ditë përpara kësaj sfide, është ish kapiteni Kuqe Blu Elvin Beqiri që e konsideron të vështirë, por ndërkohë mendon se Llaznia ja ka marrë dorën Laçit të paktën për këtë sezon, kur e ka mundur dy herë. Një ndeshje e vështirë, duke pas parasysh që Laçi që me ardhjen e trajnerit Josa në drejtim ka ba mjaft mirë, me merit është aty ku është në vendin e dytë, dhe Llaznia normalisht nuk do ta ketë lehtë aq më tepër që luhet në Laç, por duke pas parasysh që Llaznia në dy ndeshjet e më përparshme që ka zhvilluar me ekipin e Laçit ka marrë fitore, pse jo, pretendoj edhe tani për të fituar dhe për tu afru me ekipet e tjera, sidomos me ekipin e Tiranës, sepse dihet që Llaznia këtë kampionat ka është pretendente për dalë kampion dhe patjetër i duhet një fitore. Nuk mendoj që është e madhe, diferencë e madhe, sepse Llaznia ka për të luajtur edhe dy herë me ekipin e Tiranës dhe nëse do i marrin të dyja fitore, sigurisht do i afrohet shumë. Në vijim Beqiri flet edhe për kampionatin kombëtar të kategorisë së parë, ku tribuni i drejtuar prej tij luan të shtunën e transfert me ekipin e Vorës. Çdo ndeshje është e vështirë, normalisht tashmë në fazën e dytë ditë kampionati bëhet shumë më i egër, më i vështirë për gjitha skuadrat dhe sigurisht edhe për ne do jetë një ndeshje shumë e vështirë, por shumë e rëndësishme sepse vim mas dy barazime dhe normalisht kemi nevoj shumë për pikë plota dhe shpesojmë që këtë neshje ta realizojmë. Objektivat kemi thanë që në fillim të kampionatit që janë për qëndru në këtë kategori, pak të për këtë kampionat dhe kampionatin tjetër për të pretendu diçka më shumë.